por kësaj radhe me një intervistë të cilën do e realizoj me zotrin Arben Dashev, si ekspert e sigurisë. Emir, përshëndetje dhe një herë tjetër dhe linja për ty. Përshëndetje edhe një herë. Faktikisht gjatë gjithë këtij procesi të votimit, por edhe para se të ndodhë, pra prej se është caktuar data, brenga të themi kryesore ka qenë sa do të jetë e sigurt mbajtja e këtij votimi dhe faktikisht sa do të mund të kaloj pa ndonjë incident dhe në një situatë normale dhe të qetë. Më herët patëm zëvendës drejtorin e policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, pra Veton Elshani, i cili deklaroi se situata është e qetë, është nën kontroll dhe se institucionet e sigurisë, pra policia e Kosovës, është në gatishmëri për çka do të ndodhë dhe do ta menaxhoj situatën ashtu siç është më së miri. Sidoqoftë, për të biseduar më gjerësisht themi në lidhje me këtë, unë pranë vetes kam ekspertin e sigurisë zotin Arben Dashevsi. Zotin Dashevsi, faleminderit për kohën. Përshëndetje për ju dhe gjithë të lëshkues të kanalit 10. Si e vlerëson në aspektin e sigurisë natyrisht, si e vlerëson ti këtë votim? Si po duket që po shkon? Në aspektin e sigurisë e vlerësoj si një të diele shumë normale në Republikën e Kosovës, më qetë se në ditët e kaluara, kështu unë e vlerësoj, sepse kështu është, faktet po të regojnë që situata në këtë pjesë ku jemi ne në knej lumi tibër është e qetë, pa asë një incident deri më tash, kanë mbetur pra dhe këto 4 orë, do të përmbyllet kjo ditë e qetë, dhe nuk mendoj që do të ketë asë edhe më të voklin problem, e kam fjallën për aspektin e sigurisë. Tha që nuk do të ketë asë një problem, kuptohet në aspektin e sigurisë, edhe pak orë sa kam betur diri në votim, por marë parasysh thirjet e fundit të listës serbe që të bojkotohet votimi, marë parasysh edhe themi si që dhe flitet që serbet e Veriut pra mund të marrin edhe kërcënime apo shantazhe që të mos dalin dhe madje të mos të respektojnë asgjë që ka të bëj me institucionet e Republikës së Kosovës. Marë parasysh gjitha këto, a është të mundshme me qenë se nuk është se nuk kam bërë në të kaluar në ndonjë gjë të tillë? Pa dyshim se ju keni drejtë në këtë pyetje në juaj, më lejoni të lutem vetëm të atë t'ju tregoj në kronologji faktet se në vitin 2022 ka ndodhur po e njëjta, ku kanë thënë ky subjekt politik që po është kundër Republikës së Kosovës ose vlerave demokracisë së saj, sepse po e bojkoton. Në tetor të vitit 2022 u paraqet që mos merrni pjesë, pastaj në nëntor të vitit 2023 dulën dhe thamë po marrin pjesë, tash po thojnë prapë mos merrni pjesë, pra kjo është ajo manuvrimi politik i tyre, po është domeni politik, do të mbetet gjithmonë domeni politik i tyre, ose lojrat e tyre, në fakt kjo i dëmton vetëm qytetarët në këtë pjesë të lumit ibër, sepse qytetarët janë të lodhur, të raskapitur nga këto lojra politike, ose nga këto probleme. Neve na ka ndodhë 24 shtatori, këtë nuk e harojmë kur Republika e Kosovës, unë e thashë që është qetë, unë e thashë që do t'jetë qetë, për arsye se duhet bazohem edhe në fakt kur thëmë se unë është qetë. është qetë sepse policia e Kosovës është në konsoliduar me kapacitetet plota në veprim dhe të gjitha agjensionet tjera të sigurisë, duke përfshi siguri nacionale, ku dalin me deklarata dhe tojnë se është qetë, dinitetshëm, me vigjilencë të papar deri më sot dhe nuk ka probleme. Edhe për fund do doja edhe një gjë të shkurtër. Pasi kaloi Kosova, pra bëri një hap para për antarësim në këshillin e Evropës, se pam se një në shenjë hakmarrje, shteti serb pra i pengoi autobuset tanë, themi, dhe i ndaloi për 18 orat, ja madje i arrestoi disa zyrtarë policorë përfshirë zëvendës drejtorë në policisë e Kosovës, Dejan Janković. Kjo erdhi pas një procesi, pra që ishte hapi para në këshillin e Evropës. Po që se a mund të ndodhë pas, po e zëmë se po kalon qetë sot e gjithë kjo, pas votimit, si do të jetë rezultati? E në qovë se edhe kryetarët pra deli rezultati se nuk do të largohen nga pozita e tyre, a pritën do një zënë në shenjë hakmarje, qovë ndonjë levizje në kufi në Kosovën si që ka pas kove të fundit, apo edhe brenda vendit, sidomos në verin e Kosovës? Deklaratat e presidentit Serbisë sa i përket antarësimit të Kosovës në këshillin e Evropës, ku masterin e pare kam në këtë branshë, pra në politikat e bashkimit evropian, dhe më lejo vetëm një minut që vetëm të arsyetoj këto integrime evropiane, në rastin e parë ka thënë se nuk ka asnjë rëndësi për ne, bile ne po e shqyqojmë
dhe të tërhiqemi qatë që nuk është relevante. Pastaj filloj ai frustrimi gradual, sepse e vërteta ke ndryshe është shumë më rëndësi për Republikën e Kosovës që ti të antarsohesh në Këshillin Evropian, në Këshillin Evropës për arsye se ajo merret me demokracinë, me sundimin e ligjit dhe për të gjitha drejtat dhe themelore dhe liritë e njerëzit dhe çka është më e mira, më nuk do të jesh vëzhgues aty, po do të jesh bashkë me ulsën tënde si krenar në Republikën e Kosovës dhe do të paraqitesh të gjitha problemet po kësi heri me shtetë. Dhe u pa frustrimi ti dhe në shajnë hakmare, aje bëri vetëm atë që mund të bënte. Pra, në kufirin me Kroacin e blokoj, branda në teritorin e Serbisë maltretoj, prap në Merdare maltretoj, zgjatën 4 orë dhe përfundoj. Kurse, atë se çka dëshiron ta bëj shteti serb në Republikën e Kosovës, atë nuk mund ta bëj. Dhe për këtë janë shumë shkaqe dhe arsye të mëdha ose fakte të patjetërsueshme. Ne kemi një polici me kapacitetet plota të veprimit, ne kemi një AKI dhe kemi gjitha institucionet e sigurisë, jemi në koordinim të plot me gjitha institucionet ndërkombëtare EULEX KFOR, ku të gjithë këta një herazi, janë për qetësinë dhe paqen e të gjithë banorëve të Republikës së Kosovës, mos haroni se na ka ndodhur 24 shtatori, nuk është komod Republika e Kosovës, në këtë pjesë jemi në stadin e portokallt, kështu edhe qëndron, e qetë, e brisht, me mundësi të ndonjë eskalimi sporadik, po kur ma të përsëritet Bojnska, kur ma në Republikën e Kosovës. Zotë Dashif, si faleminderit shumë për kohën dhe informatën. Nder dhe privilegj, punë të mbar juve. Atëherë, këto ishen ato që në tha eksperti i sigurisë, zoti Arben Dashev, si se nuk ka mundësi të kaloj kjo ditë, kjo votim, kjo proces i votimit, me ndonjë incident të mund që nga çarqet e ndryshme, apo dhe nga strukturat të themi kriminale serbe. Këto ishen pra ato që biseduam me zotin Dashevci, ka që kishim për të lidhje direkte. Mirë, faleminderit shumë për këtë intervistë që realizova. E tani të ndëruar shikues, është koha që të realizojmë një tjetër